Ce-a de bine sat? Sat de bine e cake. Ce-a cake? Nu, cake. Ești de acord de diale. E pra, e venu la ni po gëzon. Po ama ne do t'a bëjmë surpriz për vlashendi. Filloj? Filloj. E kekon, hedhim shekerin kaf. Hidhe dojna mjellin, hidhe. Edhe pak sot buke? Mos e kush si vajin, hidhja, goten hidhja. E hodhe kosin moj. O nuk e shiate që po bëj? Kthyem tre vez të cilat i vendosim direkt tek mikseri statik, i cili është i përshtatshëm me shumë aksesorë shtesë që shndërrojnë në një stacion të plot kuzhine. Moj çupo, po kjo që ka shpëtim për nemi? Po nëna dhe ka 5 vite garanci. Presim karrotat, të cilat i vendosim bashkë me arat tek procesuesi i ushqimit që me 5 aksesorë kryen 6 funksione nga prerja në feta deri tek bërja e gjalpit artizanal. Ku i hedhim këto nëna? Ke mikseri statik. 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 Po pra e lëm që të miksoj. Masën e pregatitur e vendosim në furrë. A, te furra më rrise, kam teka dhe fal 20 programeve automatike mund të gatuar si një shef i vërtet. Mascarpone si pas dëshirës, arra si për edhe nuk i lam asgjë vlashentit si përfundim.